Rusia akuzon perëndimin se po nxit qëllimisht tensionet mes Kosovës dhe Serbisë. Kryetarja e Këshillit të Federatës Valentina Matvienko pretendon se synimi I Washingtonit dhe Brukselit është të shtojnë presionin ndaj leadershipit të Beogradit duke detyruar të prish raportet me Moskën. Radikalët shqiptar në Kosovë po I prinë një konflikt të ri dramatik në rajon, ndërsa amerikanët mendimin e NATO-s dhe Bashkimit Evropian po I nxisin energjikisht. Theksoi kështu zyrtarja e lartë e Rusisë. Ata pranuan ultranacionalistët shqiptar për vite të tëra dhe sot kur derdhe gjak pretendojnë se janë paqëruajtës, deklaroi Matvienko, duke pretenduar se kjo nxjerr në pa dështimin e plotë të perëndimit në Ballkan. Zyrtarja e afërt e Putinit mbrojti presidentin serb Vučić duke thënë se përballet me presion të madh, por edhe duke aluduar se protestat kundër tij në Beograd nxiten nga jashtë për të destabilizuar Serbinë.